E Marta në mbrëmje sjell në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit koncertin Beethoven Celebration, kushtuar tërësisht muzikës së Beethovenit. Në pjesën e parë interpretohet tripleti i njohur për piano, violin dhe violoncel, ndërsa në pjesën e dytë Simfonia e 7 e Beethovenit. Në fakt, të dy veprat janë majat e krimtarisë të tij. Koncerti tripël është një vepër atipike e Beethovenit, sepse është e shkruajtur për tre instrumente soliste. Solistët janë Abigaila Voshtina në violin, Ettore Pagano që është mysafiri ynë i kësaj radhe dhe unë në piano. Ettore është në violoncel, unë në piano. Pjesë e koncertit si violiniste është edhe drejtoresha e teatrit Abigaila Voshtina. E vërteta është që unë nuk kam bërë asnjë koncert me orkestrën, që unë jam bërë drejtori përgjithshëm. Ky është koncerti i parë që unë luaj me ta. Ka qenë një propozim i Etritës dhe ashtu siç ne punojmë përditë bashkë në të gjitha ato që është pjesa organizative dhe që nuk duket asnjëherë në publik, unë doja të isha pjesë dhe të shkrihesha me pjesën e artistëve. Këtë ditë që ka qenë edhe ditëlindja e Beethovenit, nuk ka moment më të mirë për të kthyer tek klasicizmi, për të kthyer tek ajo që është pjesa, le të themi, më pura e shpirtit human. Koncerti me orkestrën e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit sill në Tiranë edhe një të ri italian, violoncellistin 21 vjeçar Pagano.